Unë mendoj që sot nuk ka asnjë këtu në sallë që nuk ka dëgjuar nga dikush atë çfarë shumë kisha madje dhe predikojnë. Faktin se Perëndia është një Perëndi i madh dhe i përjetshëm. Ka shumë mënyra përmes të cilave mund të vish tek ai. Ky është pikërisht prostituimi. Quhet universalizëm. Universalizëm. Dhe po dominon dhe zhvillohet me shpejtësi jo vetëm në Amerikë, por në mbar botën. Dërsa vim në predikimin e parafundit, mbi librin e zbulesës, ne bëhemi gati të shohim Perëndin, i cili do të godas universin si me një vinç shkatërrues. E kam me gjithë mend kur them se ai do të shkatërrojë qiellin e vjetër dhe tokën e vjetër për ta zëvendësuar me një qiell të ri dhe tokë të re. Le të lexojmë bashk kapitullin 17 të zbulesës. Nuk do të ndalem te çdo varg, por do të shohim me vija të përgjithshme kapitullit 17, 18, 19 dhe 20. Në kapitullit 17 dhe 18 shohim se Zoti është gati të shkatërrojë sistemin e rrem fetar që dominon botën, dhe më pas ai do të shkatërrojë qeverisjen e Antikrishtit. Në predikimin e kaluar pam se kur ëngjëjt zbrazën kupën e 7, ndodhi një tërmet i pa precedent. Këtu Perëndia vjen me fuqinë e tij pastruese për të çrrënjosur sistemin e rrem fetar. Cila ishte prejardhja e këtij sistemi të rrem fetar? Sistemi i rrem fetar filloi në kopshtin e Edenit. Po si? Satani ju tha atyre gënjeshtrën më të vjetër në Bibël, që mund të ishin si Perëndia, që mund të bënin Perëndin sipas shëmbulltyrës së tyre dhe mund ta shtrëmbëronin fjalën e Perëndis që të ishte e përshtatshme për kulturën sot. Pra me gjithë kuptimin e plotë të fjalës, ti mund ta përdorësh Perëndin që të përshtatet me pëlqimet, dëshirat dhe tekat e tua, pra të jesh ti Perëndia. Ky është sistemi i rrem fetar. Në fillim të kapitullit 17, Gjoni shikon kurvën apo prostitutën që qëndron ulur te Antikrishti, Bisha. Njeriu i mëkatit, Bibla ka shumë emra për Antikrishtin. Pra është Bisha me 7 kokë dhe 10 brirë, ashtu si që pam të kapitullit 12 i librit të zbulesës. Ky Antikrisht, kjo Bish, është Satani i mishëruar, dhe e lexojmë se kjo kurvë është zbukuruar me bizhu dhe mban në dorën e saj një kup ari. A e mbani mend Perëndin që ka një kup ari? Po çfarë ka në atë kup të artë që Zoti Jezus mban? Aty gjenden lutjet e shenjtorëve. Por sistemi rrem fetar, kjo kurvë që mban kupën e saj të artë, e ka atë të mbushur me mëkat dhe neveri. Në ballin e asaj kurve shkruhen këto fjalë: Misteri, Babilonia e Madhe, nëna e lavirave dhe neverive të dheut. Dhe ajo është e dehur me gjakun e martirëve të krishterë. Kur ti shef fjalën Babiloni, ti e kupton që është një simbol. Ajo përfaqëson të gjitha besimet e rreme. Çdo besim apo fe që nuk ka në qendër dhe në fokus Krishtin dhe fjalën e tij, e ka prej ardhjen nga Satani. Dhe prandaj është satanike. Babilonia përfaqëson çdo sistem fetar që e vendos vetveten kundër fjalës Perëndis Biblës. Dishka tjetër që duhet të dish rreth gjuhës biblike është fakti që ajo është veçanërisht simbolike. Në Testamentin e Vjetër, prostitucioni përfaqëson sistemin e rrem të besimit. Në fakt, sa herë ndeshim fjalën idhujtari në Bibël, pothuajse sinonimisht ndeshim edhe fjalën shkelje kurore apo tradhti shpirtërore. Ashtu si një bashkëshort apo bashkëshorte shkel betimet e martesës, dhe mplekset me dikë tjetër përveç ati apo asaj që është martuar, ka tradhti, nuk ka besnikëri. Po në të njëjtën mënyrë, kur një person fokusohet, adhuron dhe vendos dashurinë e tij apo të saj mbi diçka apo dikë tjetër më shumë se sa mbi Zotin Jezus Krisht, quhet tradhëti. Kjo është tradhëtia shpirtërore.
Në fakt e kujtoni profetin Osea në testamentin e vjetër që gruaja e ti ishte e pabes. Ajo ju kthye prostitucionit dhe zemra e Oseas u fye dhe gjithë kombi Izraelit e pa se si zemra e ti u fye nga Gomere, gruaja e ti. Dhe Perëndia i kujtoi popullit të tij duke i thënë: "Ja, kështu është thyer zemra ime prej pabesnikërisë së popullit tim." Te Mikea 1:7 dhe Isaia 57, Perëndia krahason idhujtarin me tradhëtin shpirtërore. Kur mbretëresha Jezebel e ktheu zemrën e burrit të saj, mbretit Ahab, nga adhurimi i Perëndisë së vërtet në adhurimin e Baalit, e kujtoni besoi që mbreti më pas ndikoi gjithë kombin, përpasoi dhe ata i kthyen zemrat e tyre nga Jahweh te adhurimi i Baalit, dhe Bibla na thot se fati i asaj prostitute i atij sistemi të rremb fetar në fund do të jetë i njëjtë si fati i Jezebelës në Testamentin e Vjetër. Edhe pse ajo shfaqet duke qëndruar mbi bishën, këtë sistem të rremb fetar, në fund bisha do t'i kthehet atij sistemi të rremb fetar, do t'i kthehet prostitutës dhe do të përpiqet ta shkatërrojë atë. Ju mund të thoni, po pse? Ata duket që janë mirë bashkë. Dy djaj në vend të njërit, apo jo? Dy gjëra të neveritshme në vend të njërës. Për shkak se Antikrishti dëshiron të bashkojë të gjithë botën për të adhuruar vetëm atë. Ai nuk do që të ketë konkurrencë. Do t'ju a shpjegoj në një gjuhë që ta kuptoni. Shumë njerëz do të shpallin se janë të krishterë, por Bibla e qartëson se kisha që janë besimtarët e vërtet, me theksin këtu te fjala e vërtet. Kjo kishë pra e përbër nga besimtarët e vërtet nga çdo cep i globit. Pikërisht kjo kishë është nusja e Krishtit. Jezus Krishti vetë është dhëndri. Dhe prandaj të ndjekësh këdo tjetër, të bësh kompromis, të konformohesh me çdo mësim të rrem, me çdo sistem të rrem fetar, çdo sistem të rrem besimi, është një prostitucion shpirtëror për ata që shpallin se i përkasin trupit të Krishtit. Në fakt, gjithçka që futet midis nusës dhe dhëndrit ndot marrëdhënien e tyre, ashtu si e ndyra ndot martesën. Gjithçka që na josh neve, duke na larguar nga dashuria për Jezusin, ndikon në lirësinë e marrëdhënies tonë me Krishtin. Nuk e besoj që ka njëri këtu që se ka dëgjuar nga dikush apo nga predikimet në përkisha që Zoti ynë është një Zot i madh. Ai është një Zot madhështor. Ka shumë mënyra se si ti mund të vish te ai. Ka shumë mënyra që të çojnë te Zoti. Ka shumë kisha që predikojnë këtë gjë. Ky është pikërisht prostituimi. Quhet universalizëm. Universalizëm. Dhe po dominon dhe zhvillohet me shpejtësi jo vetëm në Amerikë, por në mbar botën. Dhe kur ky sistem i rrem besimi, i quajtur universalizëm, të përhapet në mbar globit, kur të forcohet dhe njerëzit të mashtrohen prej tij, atëherë Antikrishti do të lejojë që ky sistem të dominojë edhe për pak, por kur të bëhet i fuqishëm, ai do të ndalojë. A i do të thotë, jo, unë do të shkatroj atë, sepse ka vetëm një mënyrë dhe ajo është që të më adhurosh mua, unë jam Zoti. Te 2 e Thesalonikasve, vargje 3 dhe 4, apostulli Paul flet për Antikrishtin, a i e quan atë njeriu në mëkatit. Dhe në mënyrë simbolike, a i do të ulet në tempull duke shpallur se Perëndia, sepse a i dëshiron që të adhurohet, a i dhe vetëm a i. Po ju drejtohem të gjitha tyre që po më dëgjojnë këtu edhe nga ekrani në mbar botën, më dëgjoni, mos u mashtroni nga besimet rreth paqes, unitetit dhe harmonisë globale. Nuk ka për të ndodhur. Mos u mashtroni nga gjithë ato biseda për ndërgjegjësimin global. Mos u mashtroni nga gjithë ato biseda rreth mantrës dhe shërimit spiritual. Të gjitha këto praktika gjenden në Babilonin e vjetër. Asgjë nuk është e re. Prandaj u thash që Babilonia është thjesht një simbol i gjithçkaje që është e pavërtet dhe është e rrem. Gjëja tjetër që shohim te vargu 8 është udhëhecit botror që do t'i përulen dhe do t'a adhurojnë Antikrishtin. Udhëhecit botror nën këtë pushtet bëhen bashkë për një gjë, dhe ajo është urrejtja ndaj Jezusit, ndaj atyre që e duan Jezusin dhe ndaj besimtarve të krishterë. Vargu 14. Ata do t'i shpallin luft qengjit, por lavdi i Zotit, qengjit do t'i mund ata, a i del fitimtar.
Besimtarët këtu quhen besnik, kështu që më lejoni të ndaloj për pak këtu për ta bërë më konkrete. A jeti besnik? Sepse kështu thiremi këtu, a jeti besnik me kohën tënde të përditshme me Zotin në adhurim, lavdërim dhe studim të fjalës së ti, a jeti besnik në sjelljen tënde morale, a jeti besnik në drejtimin e biznesit, a jeti besnik me fjalët që thua, a jeti besnik me mendimet e tua, a jeti besnik me kohën, me paratet tua dhe me pasurit që Perëndia të ka dhënë në këtë botë, a jeti besnik, kështu thiren të krishterët. Qofshim të gjithë në besnik para vetë Zotit. Ne shohim shkatërrimin e sistemit të rrem ekonomik dhe politik të Antikrishtit në kapitullin 18. Unë nuk jam një ekonomist, por flas shpesh me ekonomistë të respektuar dhe kuptoj se kriza globale e borxhit global dhe kërcënimi nga aktet e përgjakshme dhe valët që vijnë nga luftrat në lindjen e mesme e vë sistemin ekonomik në mbar botën në gjendje të rrezikshme. Dhe nuk duhet shumë që ky sistem ekonomik botëror të kthehet përmbys. Dhe kjo do të ndikojë te të gjithë, të pasur e të varfër. Ky është një fakt edhe një e vërtetë. Ata që e vendosin besimin e tyre të plot të pasuria, ata që e vendosin sigurinë e tyre të pasuria, që përqendrojnë vëmendjen e tyre të marrit, të grumbulluarit, të fshehurit, të bërit këtë e atë gjë, ata do të vajtojnë kur sistemi ekonomik botëror do të bjerë. Por me të njëjtën simbolik, ata që vendosin shpresën e tyre te Jezusi, ata që e konsiderojnë si deklaratën e fitimit neto, atë çfarë kanë dhënë për mbretërinë e Perëndisë, ata që kanë investuar shumë për përjetësin, nuk do të pendohen. Nëse ti e vendos të gjithë besimin tënd të sistemi ekonomik botëror, ti do të humbasësh të gjitha një ditë. Por nëse besimi yt është i gjithë te Zoti Jezus Krishti, nuk do të pendohesh kur. Investimet e tua janë të sigurta në të. Loti investoi gjithçka në Sodom. Dhe kur Sodoma u dojgj, a i humbi gjithçka. Psalmi 72:8 premton se Zoti do të mbretërojë nga një det të tjetri dhe ne do të mbretërojmë bashkë me të. Zbulesa 19. Po prisja me padurim të mbaroja me zbulesën 17 dhe 18 e të arrija të 19. Është e vërtetë. Pasi kemi qenë dëshmitar të një gjykimi të vdekjeve dhe katastrofave, më në fund shohim një dritë të qiellit që çan rreth në stuhi. Lavdi Perëndis. Në qiell, ne dëgjojmë një këngë lavdërimi dhe adhurimi. Pse? Për shkatërrimin e imorales. Ti mund të thuash, po prit pak, Michael, prit një minut. Ti sa po the në kapitullin 17, se do të ishte Antikrishti që do të shkatëron të gruan imorale. Si ka mundësi që besimtare do të lavdërojnë Zotin në qiell për shkatërimin e kësaj gruaje nga Antikrishti? Ky është një nga mësimet më të mëdha rreth sovranitetit të Perëndisë. Edhe vetë tradhtia e Antikrishtit do t'i shërbejë qëllimit të drejtë të Perëndisë. Vargu 2 i kapitullit 19 na tregon se gjykimet e Perëndisë janë të drejta dhe të vërteta. Antikrishti kishte një motiv të ligë në shkatërrimin e sistemit fetar botëror, sepse ai dëshironte që të gjithë të adhuronin vetëm atë dhe t'i përkushtoheshin vetëm atij, por atë që Antikrishti e ka për keq, Perëndia e kthen për mirë. Pabesia Antikrishtit do të çojë në hakmarrjen për gjakun e martirëve. Dhe gjëja tjetër që shohim është tymi që ngrihet nga rënojat e mbretërisë së Antikrishtit. Babilonia, siç ju thash që është simboli i rebelimit kundër Perëndisë, bie. Dhe të shpëtuarit në qiell këndojnë: Halleluja, sepse filloi të mbretërojë Zoti. Thuajeni bashkë me mua, Halleluja, sepse filloi të mbretëroj Zoti. Rreth 700 vite para se Jezusi të linte në Betlehem, Jude, Isaia profetizoi dhe në fakt unë kam predikuar 4 herë mbi këtë profetësi, sepse na ka lindur një fëmijë, një djalë na është dhënë, mbi supet e ti do të mbështetet perandoria. Tani, fillojmë të shohim cili është kuptimi i vazhdimit të kësaj profetësie. Më në fund, Mesia është në fron,
më në fund ne shohim Mesian me perandorin mbi supet e tij, duke mbretëruar dhe duke sunduar, më në fund ne shohim mbretërinë e Mesias të dukshme për sytan. Dhe më pas zbulesa 19 na prezanton gjithashtu me dasmën e qengjit në martesat tona. Nusja është qendra e vëmendjes. Dhe në fakt është e drejtë, apo jo? Por kur vjen puna për dasmën e qengjit, do të jetë dhëndri. Kjo është dita e kurorëzimit të dhëndrit si mbret i mbretërve dhe zoti zotërve. Por në kohën e Gjonit, shumica e martesave hebreje kishin tre etapa. Etapa e parë ishte kur babai i nusës dhe babai i dhëndrit takoheshin për të rënë dakord për të dhënë fjalën, ashtu si në rastin e Marias dhe Jozefit. Pra është një marrëveshje bese, nuk është si një fest fejese që bëjmë ne sot, por është një mblesëri. Dhe më pas, babai i dhëndrit përgatit një vend, një dhomë tjetër në shtëpi për të pritur ardhjen e nusës. Dhe kur shtëpia është gati apo dhoma e veçantë është gati, babai i dhëndrit shkon dhe e sjell nusën dhe ja prezanton djalit të tij. Etapa e tretë është festa shtatëditore, kremtimi. Në të njëjtën mënyrë, në marrëdhënien tonë me dhëndrin, Zotin Jezus Krisht, kisha Jezus Krishtit, nusja do të ketë dasëm gjithashtu me tre etapa. Etapa e parë është kur fryma e shenjtë vjen dhe na hap sytë tanë shpirtëror dhe mos e vini në dyshim që gjithë se cili prej nesh lindë me sy shpirtëror të verbër. Ne nuk e shohim nevojën tonë për shpëtim, nuk e shohim nevojën tonë për falje, por kur fryma e shenjtë na hap sytë shpirtëror dhe ne themi, më falë o Zot, vim në pendesë dhe besojmë duke e kuptuar që vetë nuk shpëtohemi dot, ne kemi nevojë për shpëtimtarin, kështu që në momentin kur Zoti na adoptohen në familjen e ti, emri ynë është i shkruar në regjistrin e qiellit. Biblia e quan atë libri i jetës. Më pas, vjen etapa e dytë. Zoti kthehet te nusja e vet, te kisha, te besimtarët e vërtet. Vazhdoj të them te besimtarët e vërtet. Ajo ditë nuk do të ketë shumë ndryshim nga një dasëm hebreje. Tashmë ju a kam thënë se në një dasëm të zakonshme hebreje, babai i dhëndrit shkon dhe merr nusën dhe e sjell atë te i biri. Në këtë rast, në rastin ton, do të vi vet dhëndri, Jezus Krisht. Ai do të vi të marr kishën e tij për ta çuar te shtëpia e Atit dhe për t'i prezantuar ati nusën e ti. Etapa e tretë është kremtimi i dasmës së qengjit për të cilën flet zbulesa në këtë kapitull. Ky është kremtimi më i madh që universi ka parë ndonjëherë. Imagjino listën e të ftuarve. Po ju them që do të jetë një fest madhështore. Abrahami dhe Sara, Mojsiu, Jozeu, mbreti David, Elia, Eliseu dhe Jeremia, të gjithë profetët e Perëndis, të gjithë martirët që vdiqën për Krishtin, të gjithë heronjtë e besimit, të gjithë shenjtorët besnik të Perëndis, të cilët kanë qenë duke punuar me besnikëri për Krishtin në përulësi. E di që shumë pastor po na ndjekin dhe disa prej jush jeni duke punuar fort dhe duke i shërbyer Zotit me besnikëri. Duat ju inkurajoj ju sot. Dita është afër kur ju do të jeni në dasmën e qengjit. Gjon Pakzori e tha mirë të ungjili, si pas Gjonit kapitulli 3, vargjet 29 dhe 30, a i tha, a i që e ka nusën është dhëndri, por miku i dhëndrit, e ka fjallën për veten e ti, që është i pranishëm dhe e dëgjon, gëzohet shumë duke dëgjuar zërin e dhëndrit. Prandaj ky gëzimi im, thot Gjon Pakzori, është i plotësuar. A i duhet të rritet dhe unë të zvoglohem. Ajo që farë vjen më pas, është zëri e ëngjëlit që thot, lumata që janë ftuar në gostin e dasmës së qengjit. Amen. Të bekuar. Por në atë moment që Gjori dëgjon këto fjalë, i entuziasmuar bie për tokë për të adhuruar ëngjëlin, dhe ëngjëli e kap dhe i thot, jo, unë jam bashkëshërbëtori yt, adhuro qengjin, si vjet faj Gjorit, apo jo, kur unë do të shoh Jezusin ball për ball, do të jem si paralizuar. Të vargjet për mbyllëse të kapitullit të 19, ne shohim Jezusin mbi një kalë të bardh, dhe ai quhet besniku dhe i vërteti. Sytë e ti janë si flak zjarit, qëfar do më thënë e ka? Do të thot se ai shikon gjithë shka.
Ai shikon gjithçka, duke përfshirë sekretet më të errta, duke përfshirë shërbesën e heshtur. Ai shikon gjithçka që askush tjetër nuk e sheh. Ai shikon zemrat tona, ai shikon motivet tona, ai shikon mendimet tona para se ne ti mendojmë. Kurorat e tij të shumta simbolizojnë autoritetin e tij mbi të gjithë universin, si mbret mbi mbretër. Emri i tij është Logos. Dhe çfarë është Logos? Fjala e Perëndis, rroba e tij është e ngjyrë me gjakun e tij. Dhe ne gjithashtu do të kemi rroba, por jo të ngjyra me gjakun ton, por me gjakun e tij, duke simbolizuar drejtësinë e Jezusit. Pse? Për shkak se drejtësia jon nuk do të na çonte, do të aste porta e qiellit. Vetëm drejtësia e Jezus Krishtit do të na lejojë të hyjmë në qiell. Dhe kjo është arsyeja pse rrobat tona duhet të zhyten në gjakun e tij. Së fundmi, e shohim me sytan përmbushjen e shpalljes së lutjes së Zotit. Arth mbretëria jote, u bëft vullneti yt në tokë si në qiell. Por më pas kapitulli 20 flet për mbretërimin e paqt 1000 vjeçar të Krishtit, 1000 vjeçari siç i referohet shumica e njerëzve. Vargu 2, kapitulli 20, e përshkruan Satanin me qenie të gjallë. Dragoj, gjarëpëri i lashtë, djalli, Satani, që në fakt është një fjalë hebreje që do të thotë kundërshtar, këtë kuptim ka fjala Satan. Sepse ai është kundërshtari ynë, Pietri tha, jini të përmbajtur, rini zgjuar, sepse kundërshtari juaj sillet rreth e qark duke kërkuar cilin do të përpi. Pjesa më e bukur e kapitullit 20 është shkatërrimi përfundimtar i Satanit. Gjoni përmend Gog dhe Magog, termat të cilët i gjejmë tek Ezekieli 38:2. Çfarë do të thonë kanë? Më dëgjoni me kujdes. Këto janë simbole të kombeve të botës që janë armiq me Perëndin aftë të Zotit tonë Jezus Krisht. Më pas Satani do të hidhet në liçenin e zjarrit bashkë me trinin jo të shenjtë që është Bisha, Antikrishti dhe profeti i rrem, të gjithë trinin që kanë folur më parë. Por pjesa më e bukur është e vargu 12. Aty përshkruhet se si Zoti do ta gjykojë botën. Aty thuhet se ka vetëm dy grupe. Njëri grup emri të cilëve është shkruar në librin e jetës dhe tjetri emri të cilëve nuk është shkruar në librin e jetës. Vetëm kaq. Ata që kanë emrin të shkruar në librin e jetës nuk i friksohen asgjëje. Por ata që nuk e kanë emrin në librin e jetës nuk kanë asnjë shpresë. Ja se çfarë duhet të dini. Gjykimi i Perëndis nuk është as arbitrar dhe nuk është as i padrejtë. Ai do të gjykojë bazuar në provën që kemi në atë libër, në atë regjistër në qiell. Gjithçka rreth nesh gjendet në atë libër. Gjithçka që bëjmë është në atë libër, gjithçka që themi është në atë libër. Unë shkoj me raste në kish. Emri yt nuk është në librin e jetës. Unë kam shkuar në mesh rregullisht. Emri yt nuk është në librin e jetës. Unë kam bërë shumë herë bamirësi. Emri yt nuk është në librin e jetës. Kam qenë i mirë me të tjerët. Emri yt nuk është në librin e jetës. Ja se çfarë do thoshte Jezusi me vetë fjalët e tij. Jo çdo njeri që më thotë Zot, Zot do të hyjë në mbretërinë e qiejve, por do të hyjë ai që kryen vullnetin e Atit tim që është në qiej. Ti thua, si mund të jemi sigur që emri im është i shkruar në librin e jetës? Pyetje e mirë. Pyet vetë veten. A është bërja e vullnetit të Atit, bindja ndaj Atij, parësore në jetën time? Kjo nuk do të thotë që ne nuk hallakatemi apo pengohemi, për këtë unë jam i pari. Ju asiguroj, nuk ka këtë kuptim. Parësore do të thotë që sa herë që e thapin e gabuar, ti kthehesh te Ati. Arsyeja e vetme pse unë e di që emri im është shkruar në librin e jetës është se unë vite Jezusi si mëkatar, duke u penduar për mëkatet, dhe ai thotë se kur ti e bën këtë, emri yt do të shkruhet në librin e jetës. Askush nuk mund ta fshijë.